2015 Tartan Prancer. A speak a cool technology alert at a con design in a lot. Pasumli, ndonjë herë ju duhet të shikoni mrapa për të parë të ardhmen. Tani në dispozicion me pagesën 300 lek dhe pastaj vetëm 15 pagesa mujore të leta prej 250 lek plus 3% të timbi vlerën e shtuar dhe 6% qeveria federale e taksave. Go now and see the 2015 Tartan Prancer in American movie film The Vacations, starring Albania's best loved boy actor. Still Stebbins.